Nuk mundet në njërin komunë me pas fajin kryetari i komunës e në tjetrën me pas fajin opozita. Pra, komuna e Gjilanit praktikisht ka mjete financiare në dispozicion, të cilat nuk ka arritur të realizoj. Pse faktikisht komuna e Gjilanit ka ardhur pra në këtë pikë? Të ketë buxhet, të mos arri të realizoj projekte dhe të mos e shfrytëzoj këtë buxhet. Në anën tjetër, kemi si pasoj e mos miratimit të buxhetit në asamblen komunale, në fillim të këtij viti, keni funksionuar gjithë vitin pa buxhet të miratuar, dhe tash pritet prap një kaos që lidhet me buxhetin, e kaos në të cilën po kalon edhe komuna e Prishtinës. Si mund të shpjegohet për qytetarin e Gjilanit gjithë ky problem i krijuar? Fatkeqësisht në Republikën e Kosovës, për shkak të problemeve të ndryshme politike, ne nuk po arrim ta definojmë fajtorin e sakt edhe fajtorin kryesor të kësaj gjendje të përgjithshme. Pse? Ju e thatë që komuna e Gjilanit dhe komuna e Prishtinës janë në një situatë 99% të njëjtë, ku vendet komunale të dyja komunave nuk kanë arritur ta miratojnë buxhetin në kohë, por megjithatë e kanë miratuar. Po. Por që ky miratim të hyjë në fuqinë duhet të kalojë përmes kuvendit. Kuvendit nuk kemi. Kuvendit nuk e kemi pasur funksional dhe kriza ka vazhduar. Por ata të shkryuar kjo krizë. Çka duhet ne ta qartësojmë për të gjithë ata shikues që po na ndjekin? Meqense se edhe komuna e Prishtinës edhe komuna e Gjilanit janë në një situatë identike, në komunën e Gjilanit kryetari është nga lëvizja vetëvendosje, kurse opozita është Lidhja Demokratike e Kosovës. Në Prishtinë ndodhet kundërta. Kryetari është i Lidhjes Demokratike, ndërsa opozita është nga lëvizja vetëvendosje. Tash, lëvizja vetëvendosje në Gjilan, meqense se ka kryetarin e komunës atje, për këtë krizë e ka fajsu opozitën. Ndërsa në komunën e Prishtinës, ku lëvizja vetëvendosje është vetë opozitë dhe nuk e ka votu buxhetin në kohë, të cilin e ka planifiku, e ka draftu dhe e ka dërgu në kuvend kryetari i komunës përparim Rama, fajen ja lën kryetarit komunës. Ne duhet të jemi të sinqertë. Të dy situatat janë të njëjta. Nuk mundet në njërin komunë me pas fajin kryetari i komunës e në tjetrën me pas fajin opozita. Andaj që të jemi real, të jemi të sinqertë, ne duhet me tregu qartë që problemi i komunës ka qenë deri në muajin shkurt. Vonesa është problem të cilin duhet me bërë të gjitha subjektet politike të cilat kanë pas antarë të tyre në kuvendet komunale. Në rast se antarët e kuvendit e kanë miratu me vonesë buxhetin. Buxheti është dashur pra të miratohet nga Parlamenti i Republikës Kosovës për dy komunat respektive. Mirë po, në këtë rast, subjekti politik i cili ka fituar zgjedhjet, ka doli pari në proces zgjedhor dhe e ka propozu një individ të caktuar 47 herë me radhë për kryetar të parlamentit, edhe nuk e ka mbërrit qëllimin, gjatë kësaj periudhe kohore, sa nuk është zgjedhur kryetari i kuvendit, edhe komuna e Prishtinës, edhe komuna e Gjilanit kanë hyrë në një krizë të madhe financiare dhe për këtë duhet